Gjumi pas ditës redukton me 50% rrezikun e atakut në zemër. Ka dy lloje njerëzish në botë, ata që flen disa herë gjatë ditës dhe ata që flen vetëm gjatë darkës. Por edhe pse ata që flen shpesh gjatë ditës dhe konsiderohen si përtac, në fakt investojnë për një shëndet më të mirë. Sipas një studimi të realizuar së fundmi, rezulton se personat që flen pas dite kanë 50% më pak shanse që të pësojnë atak kardiak, krahasuar me ata që nuk flen. Sipas ekspertëve, trupi ynë ka nevojë për 8 orë gjumë që të funksionojë ashtu siç duhet, dhe një sy gjumë gjatë pas dites mund të plotësojë orët që i mungojnë nga darka. Shkencëtarët shpjegojnë se mungesa e gjumit rrit rrezikun për arteriosklerozën, e cila bën që arteriet e trupit të ngushtohen dhe të forcohen. Ekspertët e Universitetit në Zvicër monitoruan rreth 3400 persona nga mosha 35 deri në 75 vjeç për plot 5 vite rresht. Gjatë 5 viteve të studimit, ndodhën 155 raste të sulmeve në zemër ose hemoragji në tru. Ata zbuluan se gjumi gjatë ditës përgjysmon të rezikun që të prekeshe nga këto sëmundje, prandaj mos u ndjeni në faj nëse flini pak më shumë gjatë pas diteve.